Cineplex e cila gjatë viti që lan pas, arriti të jetë në një hap me kohën, duke sjell me 130 filma, me të cilën kanë arritur të sjellin audiencë të madhe nga të gjitha moshat. Në këtë kinema, thonë se ndihen shumë të lumtur që një kinema e kanë kthyer në përditshmërinë e popullit tonë. Filma shqiptar gjatë vitit 2023 kanë bërë një bujë të madhe dhe janë shikuar më së shumti. Megjithatë, më i shikuari ishte në kuadër të dashurisë. Drejtoresha marketingut për Cineplex në Kosovë, Argjira Luka, tha për Kosova Press se viti 2023 ishte viti i rikthimit të shikuesve pas pandemisë. Sukseset e Cineplexit gjatë vitit 2023 kanë qenë rikthimi i klientave tonë nga pandemia, pasi pandemia kemi punu me disa restriksione nga shteti, mirë po viti 2023 ka qenë një sukses shumë. Një ndër sukseset e Cineplexit është që filmat shqiptar kanë filluar të shikohen më shumë dhe janë pjesë gati çdo muaj janë në Cineplex një film shqiptar. Kemi në kuadër të dashurisë, se kemi pasër jo, në vitin tjetër dhe kemi edhe disa filma shqiptar dhe për këtë Cineplex e shumë i lumtur që e kemi kthy një kinema në Kosovë në përditshmërinë e popullit tonë. Luka theksoi se prej 130 filmave sa kanë sjellur në vitin 2023, më i shikuari ishte në kuadër të dashurisë, ndërsa më pak i shikuari ishte ai Dogman. Filmi më i shikuar gjatë vitit ka qenë në kuadër të dashurisë për momentin. Cili më pak? Dogman. Gjatë vitit 2023 kanë qenë mbi 130 filma. Personat janë të gjitha audiencat janë, pasi ne kemi evente të ndryshme për fëmijë, evente për Ladies Night, kemi Action Nights, më thonë të gjitha moshat janë pjesë e Cineplexit. Me filmat shqiptar kemi arrit me i pru edhe moshat më të vjetra në Cineplex. Ajo tregoi se gjatë vitit 2024 do të sillen IMAX. Cineplexi nuk duhet të ndryshojë infrastrukturën, pasi ne gjithmonë jemi në një hap me kohën. Cineplexi është pjesë e Cineplex Austrisë dhe gjithmonë ka teknologjinë dhe gjithçka e ka në hap me kohën. Mirë po Cineplexi do hapet shumë shpejt në pjesën tjetër të Albit ku do e sillim IMAX-in. Shoqëri më i shikuar i filmave gjatë vitit 2023, më këtë kinema ka qenë horror.